Elon Musk paralajmëron punonjësit 40 orë në javë në zyrë, ose e largohuni nga kompania. Elon Musk u ka thënë punonjësve të Teslas që të kthehen në zyrat e tyre përkatëse të paktën 40 orë në javë ose të largohen nga kompania. Musk ka shkruar në dy emailet veçanta se njerëzit duhet të paraqiten të paktën 40 orë në javë në një zyrë kryesore të Teslas. Nëse nuk paraqiteni, ne do të supozojmë se keni dhënë dorëheqjen, shpreh ai në një nga emailet të raportuara fillimisht nga Electric dhe e të marra gjithashtu nga CNBC. Kushdo që dëshiron të bëj punë në distancë duhet të jetë në zyrë për një minimumi dhe dua të them minimum prej 40 orësh në javë ose të largohet nga Tesla. Citon Musk në emailin e parë. Kjo është më pak se sa kërkojmë nga punëtorët e fabrikës. Nëse ka kontribues veçanërisht jashtëzakonshëm për të cilët kjo është e pamundur, unë do t'i shqyrtoj dhe miratoj ato përjashtime drejt për drejt, vijoj ai në email. Sigurisht që ka kompani që nuk e kërkojnë këtë, por kur ishte hera e fundit që dërguan një produkt të ri të mrekullueshëm, ka kaluar pa kohë, shkruan Musk në emailin e dytë të dërguar. Ai shtoi se është e rëndësishme që punonjësit e lartë të tregojnë praninë e tyre. Ai shkruan se kjo është arsyeja pse ai jetoi kaq shumë në fabrikë dhe se sikur të mos ishte Tesla do të kishte falimentuar shumë kohë më parë. Tesla ka dhe do të krijojë dhe do të prodhojë në fakt produktet më emocionuese dhe kuptim plot të çdo kompanie në tokë. Kjo nuk do të ndodh duke u telefonuar, shtoi ai. Duke ju përgjigjur një pyetje në lidhje me emailet e zbuluara nga një llogari në Twitter e njohur për promovimin e CEO dhe Tesla, Musk tha: "Ata duhet të pretendojnë se punojnë diku tjetër. Ai është i njohur për pritshmëritë e tij intensive të punës, veçanërisht të punëtorëve të fabrikës, duke i shtyrë ata të përmbushin qëllimet jashtëzakonisht ambicioze të prodhimit. Kompanitë e tjera si Big Tech ende nuk po i detyrojnë të gjithë punëtorët të kthehen në zyrë. Në përpjekje për të ruajtur talentin gjatë asaj që është quajtur dorëheqje e madhe, punëdhënës të tillë si Amazon, Apple, Meta e të tjerë lejojnë të paktën disa punë në distancë varësi të pozicionit dhe vendodhjes së punëtorëve. Në të kundër, disa punëdhënës të mëdhenj të teknologjisë, duke përfshirë Atlasin dhe Airbnb, tani lejojnë punët në distancë gjatë gjithë vitit.